Muslim shirt Tiron, summer 2015, yes. Luni featuring Buta Memphis, bashkëpunimi i dytë i Lunit edhe Butës, për herë të parë i kena një të pranverë verë 25, këta dy kur bohen bashkë kryqëzohen dy rrimat ndryshme të gjeneratës njëjtë. Luni është legacia e hip-hopit tradicional. Lirike atë aspektin e MC Lokut e mbulon perfekt, me Butën në anën tjetër që është update i fundit që na u ka servu në mainstream, edhe update i fundit i krejt rrymave e subzhanreve moderne të hip-hopit. Luni normalisht në Memphis nuk po e hup mundësin me qu posht as një rresht, word porn është se cili vers i Lunit, mirë po çka i mungon Lunit menoj që është një imazh, një karakter për te i muzikës. Shumë pak e shohim ose dina për të kur s'është aktiv në muzikë. Mas ne edhe për mbajtjen e ka krejtësisht generale, vazhdon me na dëshmu që është super MC, super lirik, ama aftësitë e tij lirike të qojnë deri dikun qatë sa të qojnë. Shumë pak punon me flow edhe ritëm, se cili vers i tij është vijë lineare, kërkon nuk ka spike. Edhe okej, deri dikun të kuptoj se pritshmëritë e secilit mujnë me qenë ndryshme se çka lypin prej një projekti. Ky është veç një qëndrim i një hip-hop headit të rëndëmt. Buta, në anën tjetër, duket që është i përfshim edhe artistikisht edhe personalisht në industri edhe punon pak a shumë sikur është opsioni i vetëm për të me ja dal një jetë muzika. Fantastik janë të tre versat, veç se kur fol Lunit kallzon që din me repovat edhe është super MC, e kur fol Buta është vibe, është lifestyle, është copë e jetës reale. Për ndryshe overall është track super dinjitos, vazhdimisht jom të e ngua. Thash edhe dikon me një status po m'doket, Lunin kur e ngon i jep sens urban, pluhën, beton e tullat banesave të bregut dillit, se cili track. Për herë të parë pas një kohë gjatë po e shohim edhe Butën që se vizual sa ma të qelta pak, ma shehër. Biti është fantastik, shout out Trust Music, që ato e dlipsat e simbolit kulturës së Memphisit, Young Dolphit në sfond, po jepin kuptim edhe titullit. Kështu që po, kjo kong ka shku me njerë në playlistën tem, Luni me aftësi të jashtëzakonshme me kombinu fjale me ndërliku narracione me metaforat meqme, ndërsa Buta me swag, aktualitet edhe coolness, po e kompletojnë një një tjetrin, në Memphis, menoj që është e vlefshme për se cilën playlist se cilit hip-hop head.